Bye Bye Top Channel, pas 15 vitesh, Luana Vjollca konfirmon vendimin e largimit dhe lajmëron epokën e re. Tani, prioriteti im jeni ju. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pa diskutim kur dëgjojmë që ndodh me të shtunat prime time apo kush konkuron këtë të shtun prime time, na vjen një emër dhe këtë nuk po mund ta mohojmë dot. Bëhet fjalë për Luana Vjollcën dhe se si ja doli të triumfoj mes emrave më në zë dikur dhe sot arriti të jetë ndër më të preferuarat e publikut. Pre vitesh tashmë të shtunat mbrëma u identifikuan me emrin e prezantueses që ja doli të marrë titullin autore programesh e më pas këtë titull ta kthente në trend. Si dikur këtë titull e dëgjonim shumë më rrallë e përmallë. Të flasim për rrugëtimin e Luana Vjollcës në këto 15 vite karrierë në Top Channel do na duhej shumë kohë, por ajo që dim të themi është se arriti t'u tregojë shumë vajzave të reja si mund t'ja dalësh vetëm duke punuar fort. E po prej kohësh përflitej largimi i autores dhe moderatores së njohur nga televizioni ku u krijua dhe u bë shtëpia e saj, dhe tashmë e kemi një përgjigje nga vet Luana. Pas 15 vitesh, nuk do t'jetë vërtet më në Top Channel. Këtë lajm e dha pak minuta më parë në përmjet një postimi në rrjetet sociale, ku na zbuloi se një epokë e bukur mbaroi, por një tjetër epokë po fillon nga tani. Prioriteti jeni ju. Këtë që kuptuan në përmjet reshtave ku flet për përmbajtjen e projekteve të saj dhe ku pritet të marrë jetë shumë shpejt me titullin Thuaje. Dhe si duket, prioriteti autores me projektin e ri Thuaje do të jetë ardhja në ndim të njerëzve që do të kenë zënë në sfidat e jetës.